Mi mbrëma të dashur miq dhe mirë se keni ardhur në vizionin e pasdites. Rikthehemi edhe sot me një tjetër pasdite të tepër të bukur, ashtu sikur se janë edhe dy vajzat që do të kemi të ftuara sot në pjesën e parë. Në fakt janë dy motra, 12 vjeçare, binjake. Janë shumë të talentuara, e duan artin, e duan këndimin dhe patjetër çdo gjë që ka të bëjë me artin. Sot i kemi të ftuara në studio dhe është me mua Dea dhe Eva Çutra, të cilat i përshëndes dhe faleminderit që keni ardhur. Miserdhet. Faleminderit juve. Përshëndetje. Atëre Dea, je ti? Eva, jeti. Mirë se erdhët, si ndjeni? Shumë mirë. Mirë, jeni veshur dhe njësoj? Pa. Kështu bëni gjithmonë ju, vajza? Jo, zakonisht nuk ishemi shumë njësoj, sepse nuk e kemi shumë që kur na ngatrojnë. Jo, po sot se keni vendosur të vini njësoj, se doni të përfajsojni si du motra binjake që tashme po i futën dhe artit. Eva, më tregoj pak se të shoh ty që je pak sa të heqim dhe emocionet e Deas. Eva, për i sa kohë është këndoni ju? Ne, do më thënë, këndojmë që në mosha 4-5 vjeçare. Okay. Por në qendrën kulturore të fëmijëve Tiranë, jemi futur ka gati 2 vite e gjysë, po bëjmë gati 3. Edhe keni kënduar gjithmonë bashkë apo ishte ti që drejtove motrën dhe si nisi gjithçka dhe në shtëpi? Jo, neve kënduam, do më thënë, për herë tak kemi kënduar bashkë. Okay. Një këngë që ne na pëlqente shumë kur ishim të vogla, tani nuk ka se më mend. Këngë për fëmijë patjetër që kishim. Të, do të thënë, të emisioneve për fëmijë, do të thënë, i marrim gjithë moment edhe i përsërisnim, po bashkë kemi kënduar për herë të parë. Më pas, pastaj tek qendra kulturore, kemi kënduar edhe vetë në për edhe vetë. Jo gjithmonë bashkë. Dea, kush është ajo që le të themi zgjedh këngët? Eva. Eva. Kjo është gjithmonë pjesë e ti ndanë kjo. Unë ja lekse se më duke në njerë se kur do bëjë zidhje më të drejtë. Po, pse nuk beson të këvetje? Jo, besoj, po, si e se më duke në njerë si kur... E kupton më shumë, jo? Ndo shta më duke më mirë si kur e zidhjin tjerët, sepse kur e zidhë vend, mendoj se do mendoj që ose do më rrimë a kesha pjesa, ose do më rrimë më mirë. Ja, sa të rrisësh akoma vetbesimin tënë, sepse besoj që do kuptosh për kemë mirë. Është e vështirë, unë me Eva nuk kemi zëratën shumë njësoj, dhe është e vështirë që të përshtatosh dy zëra në një këngë të vetme. Zakonisht si përshtasni zërat? Pra, mundohet njerë të bëjë zërën e parë, zërën e dytë, si i ndani këto? Zakonisht, dhe me thënë, unë baja të notat e larta, se ndërsi i kam pak më mirë se Dea, ndërsa Dea i ka notat më të ullëta se sa muaj dhe i bëllë më mirë. Po, shumë një kombinim perfekt, nuk e dhe? Dea ka dhe zërin, unë kam një zëtë mbëllë, ndërsa Dea ka zë më të qjerët, më të gërvishtu. Edhe është pak e vështirë fakt. Ju në fakt të jeni dhe të gjeniu i vogël, dhe nuk e di, këndoni gjithmonë bashkë, veç e veç? Po, kemi si një konkurent. Jeni një konkurent aty, e? Atëre bëhet edhe më e vështirë, sepse konkursi krijon edhe emocionet e forta, e? Si i keni parë deri më tani? Në të një parë kemi qënë spektatore, du me thënë njemi spektatore, dhe... Në dalë nga dalë du të ashtini si do shkoj. Po, dhe knaqemi. Ne në fakt kemi konkuruar vetë në fillim. Edhe më pas, po më pas se pam që ne të dhja konkuroni më mirë bashkë, edhe ishim më mirë bashkë, edhe si pas mami tim, ne të dhja kur bashkojmë i bëjmë, dhe me thënë, njemi më të mirë akoma. Bëni atë fuqin që sjellë dhe suksesin. Për më ndë mamin, mami pa të është në prapaskem, duke i shëqëruaj vajzat, nuk e di, keni vlezër motrat të tjere, apo jeni vetëm... Vetëm të dhja, okej. Pra mami ka fokusuar gjithë vëmëndin e sajtë të kju. Mami, qëfar thot për muzikën? Doj që ju të bëjnë këngëtar, apo thot më mirë bëjnë si hobi? Po, mami, në fakt është pak me tërhequr për këngën, sepse unë jam një person që i ngjaj pak më shumë babit edhe Eva, jemi shumë tek shkolla, jemi që, dhe me thënë, këngët ta ndjekim, ta majmë pak më shumë si hobi edhe si profesion normalje, sepse të kesh një talent, nuk është ditë qka që unë do të gjithve, por... Ne në njerë mundojmë që edhi në njerë t'i fokusojmë dhe pak shkolla, sepse shkolla është shumë rëndësishme. Absolutisht, është shumë rëndësishme. Po mami është më shumë të kënga. Êshtë të kënga. E adhuron kënga. Mami ka dashtë të bëhet këngëtare? Jo, nuk e di në fakt. Mami do të pyes. Më tërgoni pak tani cila është kënga që ju këndoni më së miri, sepse unë dua të digjoj diçka live nga ju. Në fakt, kemi shumë, nuk e dhjetë. Keni shumë, qëfar mund të këndojmë tani, le të themi, a cappella tani në studio? Keni diçka në mendje? Kemi këngën që kemi bërë tek
për të konkuruar për në Eurovision. Mesazh nga e ardhmja, që flet për disa fëmi që vin nga e ardhmja, dhe bota shkatruar, dhe me bota dhe shkatruar, ata nuk e përjetojnë pra. Me që jemi edhe afër ditës së verës, ka një kuptim shumë bukur. Kur e keni bërë këtë këngë? E kemi bërë në kur bë konkurimi për këtë vit. Po, për këtë vit ishte. Ah, okay, tani mund ta dëgjojmë këtë këngë? Mund ta kemi kënaqësi? Ta kemi të gjithën apo vetëm refrenin? Çfarë të doni? Mund bëni një strofë refren, çfarë të doni ju? Refrenin do bëjmë. Po. 3, 2, 1. Fëmijë të së armes, një mesaj ju dërgoj. Ju lutem të duani, të duani tokën. Vetëm pranverën artificialen e kemi për nga e ardhmja, kemi ardhur të ndjejmë melodi. Shumë të mira, shumë interesant dhe teksti, e? Pra e ardhmë jam i pranverën, si keni kombinuar këto. Pra ju dëshironi të përfaqësoni Shqipërinë në Eurovision, më sa kuptova? Kemi konkuruar dhe ishte një eksperiencë shumë e mirë. Okej, mund të provoni përsëri, se jeni shumë të vogla dhe shumë të reja. Ndërkohë, më tregoni pak edhe për mësuesit, janë shumë të rëndësishëm. Ju bëni mësime kanto, merreni me këtë pjesë teknike? Po, bëjmë tek qendra kulturore, mësuese Denisa Asimi që na mëson, që e duam shumë. Dhe, domethënë, le të themi që mundojmë edhe neve që le të themi ta krenojmë në një lloj mënyre sepse ka bërë shumë për ne. Po, ka bërë shumë për ne. Ka bërë shumë për ju sepse beson tek ju, ajo ka parë talentin tuaj dhe normalisht punon mbi të. Ndërkohë flasim pak edhe për përditshmërinë tuaj. Si binjaka që jeni, besoj i keni krijuar këto situata ngatrese që dikush ka bërë një faj, po e ka marrë tjetra përsipër, po shoqë, po më thoni po. Ndonjëherë, do të thënë, ndonjëherë mbështesim njëra tjetrën, ndonjëherë jemi kundër njëra tjetrës. Është pak e vështirë ti jesh binjake sepse në një persona të konsiderojnë si një. Edhe ti thua, më vjen keq po ne të dojemi dy, jo një. Po, normal. Do të thënë, ndonjëherë dhe sa të drejta të shkelen, po ndonjëherë ke ca gjëra akoma më të bukura se sa të kesh një moto që nuk është në të njëjtën mosh me ty. Është e diçka ndonjëherë edhe magjike. Ti je binjake, ndonjëherë është marrëdhënie pak edhe vjesh, edhe du. Mirë, kjo ndodh me edhe motrat që janë binjake. Po, le të themi për mendimin ton, të jesh binjake është pak më ndryshe sepse ke një lidhje pak më të mirë me motrën, është pak më ngushtë sepse ti kuptohesh me motrën, ke të njëjtën moshë me motrën, ne dyja që jemi në të njëjtën klasë, kemi të njëjtat shoqe, në të njëjtën shkollë, domethënë kemi pak a shumë të përbashkët. Për ditëshmërinë të njëjtë edhe zëm, nëse njëra ka një problem, tjetra mund ta kuptojë shumë mirë sepse zakonisht shumë gjatë i kemi të njëjtë ai vend çdo ditë. Po edhe të ndjesin që thonë që kur njëra mërzitet, mërzitet edhe tjetra, ju ndodh? Kur Eva çan, edhe mora vjen të çaj. Edhe nëse thosh në shtëpi ke kuptuar që Eva ka diçka për shkakun të ka ndodhur? Neve në fakt ka ndodhur më shumë mërziten kur e shoh të çaj. Neve domethënë ka ndodhur që të shohim ëndra të njëjta. Po shumë herë. Edhe shumë herë edhe kemi thënë kur jemi zgjuar kemi thënë shifa e ti e pajtë. Po edhe unë e pash. Edhe ndonjëherë na ka ndodhur dy herë kjo dhe jemi vetë befasuar. Po është ndoshta telepatia. Telepatia. Po gjë si theti ka dhe disa gjëra që nuk të pëlqejnë kur ke një motor binjake, për te i fakti që zihesh. Por çfarë të drejta është shkelen se ti the të shkelen disa të drejta? Po ndonjëherë domethënë mami të thotë do keni të dyja të njëjtën gjë. Do ndani bashk. Nuk do keni vetëm njëra ndonjë të njëjtën gjë, ndërsa kur keni një motor domethënë pak më të madh ose pak më të vogël, keni gjëra të ndryshme sepse keni dhe interesa të ndryshme. Ndërsa kur je me një motor që ke të njëjtën moshë, domethënë keni interesa të njëjta edhe ndonjëherë edhe përqaseni dhe është pak e vështirë, por ndonjëherë është e bukur. Është e bukur, është e bukur. Ndërsa sipas opinionit tim, prindrit ndonjëherë sipas mendimit tim, pavarësisht se ne dyja ndonjëherë nuk e pranojmë, prindrit të japin diçka edhe vëllezërve dhe motrave, diçka që ta ndani të dy njësoj për të krahasuar atë të krijojmë pak një lidhje, domethënë që diçka që është e imja është edhe e Evës. Mendoj se një prind mund ta bëj këtë gjë, domethënë ne të dyja kemi një marrëdhënie shumë të fortë. Mami na mësoni që të vogla.
kur na pyesni neve, kë do më shumë mamin apo babin, më tha, unë dua motrin edhe shpëtoja nga i mendim. E zgjuar, shumë e zgjuar. Por fakt, me të vërtet, ne duam njëra tjetrën më shumë se sa prindërit. Asa diskutoj këtë gjë. Ndërkohë, ju jeni nxënëse shumë të mira, më kanë thënë, apo jo? Kush është më e mirë me notat? Varet. Eva është më e mirë në gjuhë, më e mirë matematikë. Ai prapë e kompensuar. Lexoni libra, gocan, si çfarë librash lexoni? Neve na pëlqejnë shumë libra që ka lidhje me fantashkencën, sepse sidomos mua do të them, më pëlqejnë shumë kur kam qenë e vogël vetëm ato lloje libra që lexoj, sepse më çonin në një botë tjetër. Ndonjë më bën edhe të flija gjumë, sepse ka lloje libra që të japin datë fantazinë e relaxit, edhe janë shumë, do me thëmë, shumë interesant. Po, janë të bukra dhe librat që të regojnë për këtë muaj në leximin jashtë klase kemi bërë një libër të Viktor Canosinaj që fliste për kohën e komunizmit, për të internuarit që ishte libër shumë i bukur dhe fliste për një djalë që kishte pas tre shok dhe baba i tij ishte drejtori i kombinatit dhe më pas baba i tij u shpall armik partije dhe u internua. E kuptoni ju këtë këtë periudhë për të cilën keni lexuar, pra komunizmi, përdoret fjalë si sepse edhe mami im kur ka qenë vogël ka qenë komunizmi dhe prindrin e na kanë treguar shumë gjëra që aty. E kuptoni që ishte një realitet komplet ndryshe nga ai që po jetoni tani, ë? Shumë i ndryshëm dhe ishte jetë shumë e vështirë. Edhe libri, do me thënë, ta përcjellë në një lloj mënyre që të bënd, do me thënë, tuash, unë kam qenë ideali. Edhe kam qenë shumë fakt të kjo qasë është. I lexoni gjithmonë njësoj librat apo preferoni të ndryshme? Varet, kemi, do me thënë, librat të shumë shpesh. Librat në fakt nuk është se janë të mirë të merren dy. Në që se janë dy persona, sepse në të fundit qatë të duhet, merë dy libra të ndryshëm dhe kur Eva ledhë një libër, unë ledhë një tjetër. Dhe kur unë ledhë libër në Eva... Ishë këmbeni më pas, e? Po, edhe ta blinë akoma më shumë. Ma, e kuptoj. Ndërkohë, flasim edhe njëherë për muzika. Në patë e muzika është diçka që ju jep për knajsi, tashme dhe të këgjeniu do merë akoma më shumë knajsi, se skena jep atë emocionin e vetë. Por, kur të rriteni, çfarë do bëheni, vajza? Unë dëshirë të bëjmë dermatologe, kirurge dermatologe. Pra tek mjekësia jeti. Dea? Ersa po të më pyesë shma, nuk jam akoma e vendosur. Ku je më shumë ti? Paka shumë? Paka shumë, normalisht janë të kënga, më shumë, por do të kisha qef edhe të bëja në një këshu arkitekte të qajmë këto gjërët, sepse edhe më pëlqen të vizatoj, nuk pyesë se kam në një talent këshu, po gjithë si. Ka të kartët që ka dea, ti e më shumë të shkenca. A, përqenë shkenca. Të përqenë. Ndërko me gjenu në diçka për të ditur më shumë, si e shihni atmosferën, qëfa pretendoni nga kjo konkurs? Pretendoj me emocione. Emocione shumë të ndaj. Nuk besoj se kurse e në emocione. Për gjitho konkurre normale. Dhe kur të dalin e skendo, brohrasim për të gjithë. Për të gjithë, bravo. Shpresoj që edhe ti ta bëjnë këtë gjë për neve dhe shpresoj të shkojë më lart. Kjo është gjë, do të them. Është fitoria një qëllim shumë i rëndësishëm për ju? Normale. Normale? I, do të them, ka një pjesë, do të them, është një pjesë ta. Është shumë i rëndësishëm, por mjafton goxha pjesëmarrja, sepse unë nuk mund të fitoj edhe mos të kënaqem në një konkurs. Absolutisht, është rrugtimi ai që shihoni më shumë, apo se dea e ka të rëndësishme fitore, me sa kuptoj? Normale, fitoria është e rëndësishme, sepse i ke vërtetuar tjerëve dhe tjerët e kanë marrë atë që ti deshe që t'ju jepje. Po edhe, në fakt, rrugtimi është pak më i rëndësishëm. Edhe për demë, me thënë se madje unë jam ndoshta ajo edhe në jetën e përditshme për flasim që unë e kërkoj më shumë fitore. Edhe pse rrugtimi është shumë, kur po flasim për konkurse si Gjeniu, shumë i rëndësishëm sepse tek Gjeniu kam marrë, do me thënë, kam, si temi, kam zënë shoqëri më shumë. Keni bërë dhe shoqëri tek Gjeniu? Po, marrë. Pastaj kemi pasur edhe... Sepse mi akoma në fillim. Po, kemi pasur edhe shoqë nga kursi. Tani, shoqëria është krijuar në Gjeniu.
pak a shumë. Po ju keni shoqet e tjera përveç njëra tjetrës? Normal. Po i keni të ndryshme, pra ti bësh xheloze për shoqet e Evës dhe Eva xheloze për shoqet e tua? Jo, i kemi të njëjtat domethënë. Janë të njëjtat. Edhe ato i keni të njëjtat. Se ne kom bashkë kalojmë edhe aty dhe aty do mbështetemi edhe ne. Aha, aha. Gjithkohë bashkë kalojmë. Kush është ajo që do të dalim më shumë? Kush preferon? Për të dalim më shumë, nuk e di. Nuk kemi shumë zakonisht në shkollë shpirri. Aha. Na pëlqen shumë të dalim, na pëlqen shumë të eksplorojmë, po ndonjëherë kjo kohë nuk është se e kemi në dispozicionin tënd, po edhe ndonjëherë edhe je shumë e lodhur nga shkolla, edhe nuk e bën dot, po. Po për te, se tani je futur dhe gjeniu me provat, me gjitha këto gjëra që do angazhoj më shumë. Po për te këngës, bëni edhe aktivitete të tjera, merreni me ndonjë aktivitet artistik, gjuta huaja, palestër, nuk e di. Artistik, mund të vizatojmë ndonjëherë se tani e kemi lënë pas dore se mësime, gjeniu, prova, gjëra shumë kursi dhe ndonjëherë pasionet lënë pas dore, por gjithsesi kjo vlen për të ardhmen tonë me një farë mënyre. Dhe për aktivitete për kërcësi nuk ja vlejmë shumë ne të dyja. Jo, vetëm të këndimim. Po, edhe të vizatimim. Edhe të vizatimim. Tani, unë dua edhe një edhe një herë të dëgjoj zërat e tua, sepse më pëlqeu shumë si këndoni. A mund të këndoni diçka tjetër për shkakun që nuk është e juaja, një këngë nga një këngëtar që e keni kënduar, sepse nuk e di, keni idhuj, besoj keni idhuj. Okay. Nga Shqipëria kë keni për shkakun? Nga Shqipëria na pëlqen Albana Ramosaj, na pëlqen edhe këto Elvana Gjata, do ata dora edhe këto pastaj Çajan. Butrin Timeri, shumë të tjetër, ka shumë. Po, edhe ti ide, a keni të njëjtat? Njësoj, po. Njësoj. Çfarë mund të këndojmë tani për ta mbyllur? Këtë këngë do zgjidhë Eva, se zgjodha unë të parën. E di që zgjidhë Eva. Eva zgjidhë dhe këngën që të përshtatet tek Dea. Shqiptar apo të huaj? Çfarë të duash ti? Shqiptar nëse do ose të huaj, nuk e di, çfarë duash ti? Stand up. Refreni. Okej. 3, 2, 1. I'm gonna stand up, take my people with me. Together we are going to a brand new home. Far across the river, do you hear freedom calling? Calling me to answer, gonna keep on keeping on. I can feel it in my bones. Wow! Bravo, bravo. E ke lënë komplet Evën që ti bëj këto lulet me zërin, ëh, ti të i bën kjo? I bën ajo. Do ta të ulë i bën dera. Vajza, si mendoni tani do gjatë gjeniu të preferoni të këndoni shqip, anglisht, si keni këto preferencat? Ne jemi të huaj në fakt. Të gjutë huaj. Po, po edhe këngë shqiptare, nuk e di në fakt. E keni frikë jurin? E keni parë kush është? Absolutisht. Të keni më kështu paksi. Kritikat që bëjnë të gjeniu janë vetëm konstruktive. Nuk kam, do të them, po ndoshta varet aty sa do japësh. Shiko se jo gjithmonë kritika atë moment mund të preki diku. Ndoshta mund të kemi pak frikë. Ta themi, nuk e dim fakt. Po mund të kemi pak frikë se mos të shta mund të prekimi nga vendimet. Edhe pse nuk osimi këshu persona që prekimi shumë, po për sëri nuk i djetë. Normali që ato është sa do japësh dhe ato kritika do të vlim për të ardhmen, nuk e se do të bëjnë keqë gjithmonë. Normale. Në fakt kemi pasur shumë të ftuar që kanë qenë dikur tek gjeniu dhe sot janë këngëtar të skenave dhe gjithmonë kanë thënë që atë moment jam emocionuar, por pastaj kam kuptuar që kanë qenë kritika shumë të mira për jetën time. Mirë, vajza, dhe diçka tjetër, tani me shkollën si e keni agendën, si e keni organizuar? Shkojmë në shkollë se ne pushojmë pak. Si është rutina tani, se është futur dhe gjeniu? Po, shkojmë në shkollë, pushojmë pak. Pastaj fillojmë me bëm detyrat, mësojmë. Më pas do pushosh pak. Në weekend shkojmë te gjeniu. Edhe bëjmë ato. Weekend. A ju njohin tani në rrugë? Na njohin. Disa po, disa jo. Disa po, disa jo. Prit se ku ja akoma, sepse do ju njohin akoma më shumë. Unë ju falenderoj shumë që ishit me mua sot. Suksese tani në rrugtimin tuaj tek gjeniu dhe patjetër suksese në shkollë. Faleminderit. Faleminderit ju. Mirë. Ne do shkëputemi në pak minuta publicitet, qëndroni me ne, rikthehemi pas pak.